Mirëmbrëma të gjithëve, unë jam Juli Krisafi dhe si çdo mbrëmje do të shohim bashkë zhvillimet kryesore të ditës. 5 ditë pas ekzekutimit të Gentian Bejtjes në Larushk të Fushkrujës, arrestohen dy të dyshuarit e parë. Njëri dyshohet se është atentatori, ndërsa tjetri ai që ka ndihmuar autorin për t'u larguar pas djegjes së mjetit të tyre të krimit. Emrat e të arrestuarve lidhen edhe me personazhe të tjerë të njohur të krimit, si Vis Martinaj, duke lënë të hapur pistën e hakmarrjes. 5 dit pas ekzekutimit të Gentian Bejtjas në Larush të Fushkrujës, policia Tiranës ka arrestuar 2 persona si të dyshuar për përfshire në atentatin e 15 marsit. Në pranga kanë rënë Ilir Beqaraj, i njohur edhe me mbiemrin Brahimi, apo Mançellari, 41 vjeç, lindur në Milot dhe banues në Tiran, si dhe 30 vjeçari Edison Haxhiu, i lindur në Milot dhe banues në Tiran. ABC News mëson se konfliktet e vjetra janë marrë në sit nga policia për të zbuluar arsyet e vrasjes së Gentian Bejtjajt. I arrestuar Ilir Beqaraj, është kushëri i Yll Ibrahimit, i njohur si njeri i afërt dhe mik i Ervis Martinajt. Hetuesit kanë ngritur disa pista, ku po hetohet edhe vrasja e tij në shenjë hakmarrje. Emri Gentian Bejtjat u lakua në vrasjen e Brilant Martinaj dhe dy miqve të tij në mbikalimin e Fushkrujës. Hetuesit kishin dyshime se Bejtja mund të kishte informuar autorët për lëvizjen e Brilant Martinajt, kushëririt të parë të Ervis Martinajt. Megjithatë, Gentian Bejtja nuk u akuzua kurrë për këtë ngjarje. Policia thot se Ilir Beqaraj u arrestua pranë banesës së tij në Tiranë dhe është i dyshuar si një nga autorët e vrasjes së Gentian Bejtjas, ndërsa dyshohet edhe për veprat penale të armbajtjes pa leje dhe falsifikimit të dokumenteve. Ndërkohë 30 vjeçari Edison Haxhiu dyshohet për kryerjen e veprës penale të sigurimit të kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje. Policia pas hetimeve në terren ka mundur të rindërtojë itinerarin e autorëve pas vrasjes, duke dokumentuar dhe me pamje filmike lëvizjet automjetit tip Land Rover që më pas u doqë në fshatin Hasan. Për t'u larguar nga aty, si pas policisë autorët kanë përdorur një automjet tip Golf 7 anëgjyrë të zezë, që është në pronësitë të arrestuarit Edison Haxhia dhe janë larguar në drejtim të fshatit Bubsh të Krujës. I njëti Golf 7, që u filmuan nga kamrat e sigurisë, u mbajt në nënveshgim nga policia dhe me datë 19 mars është shfaqur në zonën e Lundrës në një lavazh. Aty policia ka mundur të arrestojë Edison Haxhiun, i cili si pas hetimeve po tentonte të lante dhe pastronte gjurmët në automjet. Nga hetimet dhe këqyrje kamrave të sigurisë është zbuluar se automjeti tip Golf 7 është përdorur edhe nga Ilir Beqaraj. Me njëherë policia ka gjetur dhe arrestuar Ilir Beqarajn, ndërsa gjatë një kontroli në banesë janë gjetur 2 armë, 10 fishek, 5 radio, si dhe disa dokumente të falsifikuara. Të dy të arrestuarit kanë heshtur para oficerëve të policisë, duke mos pranuar të japin sqarime apo të bashkëpunojnë me drejtësinë. Nga ana e saj, policia pranon se ka administruar shumë prova që mund të sjellin arrestime të tjera për vrasjen e Gentian Bejtjajt. Ndërkohë, gjykata e Lezhës la në burg Ruben Sarajevën, portugez i dyshuar për vrasjen e Ardian Nikulajt, kërkoi lirinë me pretendimin se nuk ka lidhje me ngjarjen e ndodhur një vit më parë, por gjykata mbështeti kërkesën e prokurorisë, e cila thotë se ka prova që tregojnë se Sarajeva ekzekutoi biznesmenin në restorantin e tij në Shëngji. Ruben Sarajevës ju refuzua sërish kërkesa për liri. 28 vjeçari, i cili dyshohet jetë autori vrasjes Ardian Nikulajt, u paraqitë mërkurën në gjykatën e Lezhës për të kërkuar ndryshimin e masës së sigurisë. Në seancën që u zhvillua në masa të rrepta sigurie, u vendos që Sarajeva të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. Vendimi u kundërshtua nga mbrojtja e portugezit. Avokati Kujtim Cakrani tha se 28 vjeçari po mbahet në qeli pas një provë, ndërsa paralajmëroi apelim të vendimit. Prova e vetme që prokuroria ka është një. Janë dëshmit e një zonje e cila prokuroria i ka marrë në mënyrë të palishme oficerët e policisë në natyrësinë e presionit psikologjik i kanë bërë zonjës. Është gjetur edhe një motor tjetër që mendohet që është që ka lëvizur shtetasi në fjalë, por ai motor për të cilën pretendon prokuroria nuk është motori i ngjarjes dhe sot u sqarua edhe puna e motorit. Ruben Sarajeva dyshohet se është ekzekutori me armë zjarri biznesmenit Ardian Nikulaj më 19 prill të vitit të shkuar në Shëngjin. Sarajeva u ekstradua në Shqipëri në 31 dhjetor të vitit 2023 pasi gjykata e Marokut pranoi kërkesën e shtetit shqiptar. Për këtë ngjarje, në Angli, janë arrestuar dhe ndodhen në proces ekstradimi edhe pjesa tjetër e grupit. Edmond Haxhia, i cili dyshohet jetë porositës i vrasjes, dhe 4 shtetas anglez, të cilët mendohet se kishin mbajtur nën vëzhgim viktimën.
Një 27 vjeçar u arrestua në Tiranë, dyshuar si pjesë e një skeme trafiku droge nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I riu u identifikua pas mbritjes së një sasie kanabisi përmes një pakoje postare nga SBA-t. Dyshohet se përmes dërgimit të veshjeve, ky grup synon edhe futjen e drogës në Shqipëri. Policia e Tiranës ka arrestuar një 27 vjeçar pasi dyshohet se përmes postës ka tentuar të fusë në Shqipëri kanabis që vinte nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I arrestuar është identifikuar si Ilir Sefa, ndërsa rasti në fjalë është zbuluar nga sektori antidrogës, të cilët në përfundim të hetimeve sekuestruan një pako me peshë 1.6 kg kanabis me përqindje të lartë të THC-s që vinte nga përtej Atlantikut. Për këtë tentativë trafikimi në kërkim u shpalli edhe një 21 vjeçar. ABC News mëson se droga porositej nga Atalanta në SBA drejt vendit ton, duke u futur në kutia kartoni, të cilat përdoreshin për të futur rroba, dhe më pas niseshin me post private drejt Shqipërisë. Trafikantët kishin përdorur si kamuflim tregtinë e rrobave. Pas marrjes së informacionit antidroge të Tiranës, nisi hetimet për kapje në flagrancë të autorëve të trafikut të drogës. Agjentët antidrogës u prezantuan si punonjës të postës, duke çuar dërgesën tek porositësi dhe arrestuan më pas në flagrancë 27 vjeçarin. Policia sekuestroi edhe lëndë narkotike, ku ky lloj kanabisi kushton rreth $10.000 kilogrami. Pavarësisht uljes së inflacionit në objektivin e vendosur, Banka e Shqipërisë nuk lehtësoi politikën monetare dhe la të pandryshuar normën bazë të interesit. Kreu i Bankës Qendrore theksoi se duhet pritur për të parë ecurinë në muajt në vijim, pasi presionet inflacioniste mbeten të larta. Banka e Shqipërisë la të pandryshuar normën bazë të interesit edhe pse inflacioni zbriti në 2.6% gjatë muajt shkurt. Nën objektivin e vendosur prej 3%, guvernatori Gent Sejko sqaroi se është ende herët për të marrë një vendim për lehtësimin e politikës monetare. Për Këshillin Mikqyrës i Bankës Shqipërisë, në mbledhjen e sotme, vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin e 3.25%. Këshilli Mikqyrës gjykon se qëndrimi aktual i politikës monetare është i përshtatshëm për garantimin e stabilitetit të çmimeve në afatmesëm. Si pas kreu të Bankës Qendrore, presionet inflacioniste mbeten ende të larta, ndërsa norma bazë e interesit është në nivelin më të ullët të Bashkimit Europian. Banka e Shqipërisë ka qenë gjithmonë e kujdesshme, pra nuk ka lëvizur një lloj si bankat e tjera qendrore në rajon ose në eurozonë me rritjen e normës interesit, për të mos penguar rritjen e aktivitetit ekonomik. Ne nuk kemi qenë agresiv në periudhën e fundit, ne kemi qenë proaktiv. Projeksionet e Bankës së Shqipërisë mbeten optimiste për rritjen ekonomike gjatë këtij viti. Rritja ekonomike do të vazhdojë të gjejë mbështetje në shëndetin financiar të sektorit privat, në dinamikat pozitive të tregut të punës, si dhe në një ambient të qëndrueshëm financiar. Ajo do të nxitet nga rritja e konsumit familjar, e investimeve dhe e turizmit. Pavarësisht se norma interesit mbetet më e larta e dekadave të fundit, kredia për sektorin privat u zgjerua me 10.6% në muajin janar, duke vijuar trendin pozitiv të muajve të fundit. Moneda Europiane ka prekur nivelin më të ullët të këmbimit me lekun për këtë vit, sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë. Një euro po këmbehet me 103 lek. Ulja është e pazakont, pasi pritshmërit janë që euro të dobësohet me afrimin e sezonit turistik, me ardhjen e turistëve dhe të emigrantëve. Leku ka vijuar revanshin për ballë monedhës europiane. Euro ka prekur nivelin më të ullët të regjistruar gjatë vitit 2024. Si pas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, një euro po këmbehet aktualisht me 103 lek, duke humbur gati 2 pik nga fillimi i këti viti, kur këmbehej me 105 lek. Ndërkohë, nëse e krahasoj me një vit më parë, hendeku është edhe më i thellë. Leku shqiptar rezulton se është 13 pik më i fort se euro krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, në mars të vitit 2023. Një euro këmbehej mesatarisht me 115 lek, ndërsa aktualisht me vetëm 103 lek. Pritshmëritë e agjentëve të kursit të këmbimit janë që leku shqiptar do të vijojë të ketë një pozicion të fortë ndaj valutave të huaja. Tashmë jemi në prag të hapjes zyrtare të sezonit turistik. Shka pritet të sill në vend fluks të turistëve të huaj,
Kjo e shoqëruar edhe me sasim më të lartë euros në tregun shqiptar. Ndërkohë që vetëm në 2 muajt e parë, Shqipëria priti rreth 1 milion turistë të huaj dhe parashikimet për 2024-ën janë për 14 milion shtetas të huaj që do të vizitojnë Shqipërinë. Forcimi i monedës kombëtare sipas Bankës së Shqipërisë ka efekte pozitive në ekonominë tonë pasi ndikon direkt në nivelin e çmimeve të produkteve që importohen nga vendet e Bashkimit Evropian në monedhën euro. Mendohet se ky bilanc ka ndikuar ndjeshëm edhe në uljen e inflacionit, i cili ul nën objektivin e Bankës së Shqipërisë para fatit të parashikuar. Banka Europiane e Investimeve do të financoj me 365 milion euro ndërtimin e segmentit hekurudhor Vor Hani Hotit. Qeveria Shqiptare nënshkroi me bankën marveshjen për këtë financim. Linja me gjatësi 120 km është e rëndësishme pasi lidh Tiranën me Malin e Zi. Qeveria Shqiptare nënshkroi të mërkurën marveshjen me Bankën Europiane të Investimeve për ndërtimin e linjës hekurudhore Vor Hani Hotit. Lajmin e bëri me dije zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, e cila theksoi edhe rëndësinë e vënjes në funksion të hekurudhës, ndërsa cilësoi Bankën Europiane të Investimeve si një partner kyç në zhvillimin e projekteve infrastrukturore. Një linjë me gjatësi 120 km me rëndësi jo vetëm për Shqipërinë, por edhe rajonin, që do të lehtësojë lëvizjen e qytetarëve, por edhe të mallrave, pas Tiranë-Durrës me degëzim në Rinas, Vor Hani Hotit është projekti dytë madhori qeverisë shqiptare në transportin hekurudhor. Banka Europiane e Investimeve mbetet një nga partnerët tanë më të rëndësishëm për jetësimin e disa projekteve strategjike të infrastrukturës rrugore dhe hekurudhore. Vlera totale e projektit arrin rreth 365 milion euro. Nga kjo marrëveshje do të sigurohet një fond prej 100 milion euro për ndërtimin e kësaj vepre, që do të bashkëfinancohet edhe nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim në po të njëjtën vlerë 100 milion euro. Marrëveshja me këtë institucion u firmos muajin e kaluar, ndërsa pjesa e mbetur janë grante që do të përfitohen nga korniza për investime në Ballkanin Perëndimor. Qeveria Shqiptare e miratoi marrëveshjen për transportin e gjelbër në Tiranë. Vendimi parashikon financimin e 112 milion eurove nga Bashkimi Evropian, Banka Gjermane KFV dhe Bashkia për tre linja autobusës të shpejt në kryeqytetin shqiptar. Transporti publik në Tiranë do të transformohet brenda vitit. Marrëveshja është miratuar në mbledhjen e radhës së qeverisë dhe parashikon një fond nga Bashkimi Evropian nëpërmjet grantit të WBIF për Ballkanin Perëndimor dhe KFV-ja gjermane për financimin e projektit transporti gjelbër i Tiranës. Investimi ka një vlerë totale prej 112 milion eurosh dhe bashkëfinancohet nga Bashkimi Evropian, Gjermania dhe Bashkia e Tiranës. Në bazë të projektit të prezentuar më herët, parashikohet modernizimi i 125 stacioneve, ku do të vendosen tabela elektronike që do të tregojnë itinerarin dhe orarin që autobuzi do të jetë në çdo stacion përkatës. Më pas parashikohet vënja në funksion e autobusëve të shpejtë elektrik në tre linja kryesore: Tiranë e Re prej 21 kilometrash, Kombinat Kino Studio 17 kilometra dhe Unaza 14 kilometra. Tre linjat e reja pritet që të sjellin një reduktim të ndjeshëm të kohës aktuale të udhëtimit në kryeqytet. Në total parashikohen në rreth 55 kilometra korsi të dedikuar autobuzi dhe rehabilitimi 125 stacioneve, përpos faktit që mjetet do të jenë 100% elektrike. Objektivi kryesor i këtij projekti është reduktimi i kohës së transportit në sektorin urban, duke rritur numrin e pasagjerëve dhe duke paksuar trafikun. Gazmend Bardhi bekon projektin e dhëndrit të Trump në Sazanën. Kryetari Berishës thotë se mbështesin çdo investim të huaj me garë dhe transparencë për qytetarët. Gazmend Bardhi, bashkuar së fundi me Sali Berishën në arrest dhe hetim për korrupsion, thotë se nuk bashkohet me ish presidentin Bamir Topi, të cilin e quan të korruptuar. Rithemelimi mbështet projektin e dhëndrit të ish presidentit amerikan Donald Trump në ishullin e Sazanit. Kreu i grupit parlamentar të PD-s dhe sapo i emëruar nënkryetari Sali Berishës, Gazmend Bardhi, ju tha gazetarve se mbështesin çdo investim të huaj, por sipas Bardhit, duhet miratuar në transparencë në përputhje me ligjin.
Në parim, ne mbështesim çdo investim të huaj, por rikonfirmojmë qëndrimin ton që çdo investim i huaj do duhet jetë dhe do duhet miratohet me transparencë të plot, në përputhje me ligjin, me një garë të hapur dhe duke bërë një analizë të mirëfillt se kush janë përfitimet nga këto investime apo nga investimi një investim konkret që përfitojnë qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Pra ne nuk paragjykojmë. Bardhi ironizoi dhe tryezën e Lulzim Bashës me drejtues partisë të vogla opozitare në përpjekje për të krijuar një koalicion ballë Berishës. Vetëm hart nuk pash aty, pra pash një shigjet teke dhe disa bishta. Nuk kam ndërmend të komentoj cili do është i lirë të bëj çfarë do lloj gjëje që ai vlerëson se është nuk biti në politik. E vetëm ja lutje që kam pasur gjatë gjithë kësaj kohë është që ti rikthehet opozitës, pra nuk mund të organizosh tryeza kundër opozitës. Pas ironisë vijnë dhe akuzat. Bardhi, i bashkuar së fundi me Sali Berishën në arrest e hetim për korrupsion, thotë se nuk bashkohet me ish-presidentin Bamir Topi, të cilin e quan të korruptuar. Kur të ushtrosh një funksion publik, nuk do duhet jesh i përfolur për korrupsion. Një tryez që mbledh apo mban në krah individ që ku kanë ushtruar detyra të larta shtetërore, përmenden nga Progres raporti si të përfshirë apo të dyshuar në procese korruptive, as kanë përqenë ndonjëherë në krah timin apo të Partisë Demokratike. Ish presidenti Topi në tryezë me Bashën kujtoi marrëveshjen mes demokratëve dhe socialistëve për kodin zgjedhor në vitin 2008, e cila sipas tij shkelmoi kushtetutën. Bardhi pati një përgjigje edhe për këtë. Ndryshimi kushtetues, eksaktësisht nga ata që kishte sot një pjesë për tyre që kishte sot në tryezë zoti Basha. Ata kanë votuar për ndryshimin e kushtetutës dhe të kodit zgjedhor, duke hequr koalicionin dhe duke dëmtuar opozitën. Grupi parlamentar i Rithemelimit miratoi antarët e dy komisioneve parlamentare hetimore për konsensionet në shëndetësi dhe sistemin TIMS, për të cilat është rënë dakord me mazhorancën dhe që pritet të miratohen në kuvend në seancën e të njëjtës. Ligji i ri i policisë së shtetit do të synojë rifreskimin e uniformave blu me moshat e reja fizikisht, por edhe të papërlyera me krimin. Policëve që kanë mbushur 30 vite punë dhe janë 55 vjeç, do të ofrohet lirimi nga detyra me pension deri në 70% të pagës. 55 vjeç në pension të parakoshëm për efektivët e policisë që kanë mbushur 30 vite shërbim. Sipas projekt ligjit të propozuar nga Ministria e Brendshme, nisma nuk është detyruese dhe synon uljen e moshës mesatare në radhët e policisë së shtetit. Ky është ai që ne quajmë pension shërbimi, pra nuk është i detyrueshëm dhe vetëm punonjësit e policisë që duan ta shfrytëzojnë, mund ta shfrytëzojnë. Ky nuk konsiderohet mekanizëm vetpastrimi, ky është një mekanizëm rigjenerimi policisë së shtetit, sepse kemi vijuar me erisitë e tjera tek proceset e rekrutimit dhe pranimit të policisë. Si pas hodajt, projekt ligji parashikon konkurs për zgjedhjen e drejtuesve të policisë, edhe për drejtorin e përgjithshëm. Duam sa më shumë transparencë, meritokraci në emrime, dhe konkurset për emrimet e drejtuesve do të jenë që nga drejtori i përgjithshëm deri tek shefi komisariatit. Pra do hapet një thirrje për aplikim, do ketë një komision ad hoc që do merret me seleksionimin dhe rekrutimin, dhe në fund fare më i miri ne besojmë që do të emërohet në atë lloj poste. Ju sigurojmë edhe që ndryshmëri në detyrë punonjësve, drejtuesve. Kemi propozuar për shembull për drejtuesit vendor që të ketë një mandat qëndrimi detyrë me të drejtë riemërimi. Zëvendës ministri Brendshëm thotë se ky draft i ri, i cili aktualisht po kalon fazat e diskutimit, sjell pak shërbimi më të mirë, pension të denjë dhe të tjera përfitime financiare për efektivët e policisë, si ai i përfitimit të kredisë për banesë me interes zero, kuota të cilat këtë vit pritet të shkojnë në 300. Në Gaza, situata humanitare përndohet dita ditës, mira civil qëndrojnë për orë të tëra në radhë për të marrë sado pak ushqime. Futja e ndihmave humanitare në Gaza mbetet sfida kryesore pas konfliktit të nisur mes Izraelit dhe Hamasit. Kriza humanitare në rripin e Gazës po përkeqësohet.
teksa civilët palestinez qëndrojnë me orë të tëra në radhë për të siguruar një vakt të ngrohtë. Ata u mblodhën përpara një godine të një shkolle ku vullnetarët e organizatës së Kombeve të Bashkuara kishin përgatitur supë. Fëmijët e të rritur shtynin njëri tjetrin me endë duar për të siguruar ushqimin. Por nuk ishte i mjaftueshëm për të gjithë, pasi shumë u kthyen duar bosh në strehimorët e tyre në kampin e refugjatëve Jabalia, në rripin verior të Gazës. Njerëzit nuk kanë para, nuk kanë punë, nuk kanë ushqim. Situata është shumë e vështirë dhe rrezikshme. Ne qëndrojmë në pritje të radhës për 6-7 orë dhe ndonjëherë prap nuk sigurojmë ushqim. Një raport i organizatës së sigurisë së ushqimit tha se kequshqyerja dhe mungesa e ushqimit kanë arritur në nivele krize në veri të Gazës dhe se shpejti priten vdekje nga uria. Zyrtarët njoftuan se aktualisht që një kamion ndihmash të hynte në Gaza duhet të priste mesatarisht 20 ditë. Ndërsa agjencitë ndihmës fajsojnë Izraelin për bllokimin e Gazës, qeveria e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu thotë se po lehtëson ndihmën dhe tha se Kombet e Bashkuara dhe grupet e ndihmës janë fajtorë për çdo çështje, mbi sasinë dhe ritmin e dorëzimit. Lumturia një ndjenjë sa subjektive, aq edhe e veçantë, në mosha të ndryshme arrihet nga gjëra të ndryshme, në Shqipëri të rinjt janë më të lumtur se më të moshuarit. Ndjekim Gerta Vasku, vazhdim. 20 marsi shënon ditën botërore të lumturisë, e caktuar si e tillë nga Organizata e Kombeve të Bashkuara për të kuptuar domethënien e lumturisë dhe gëzimit të jetë. Në raportin e fundit për lumturinë, Shqipëria renditet më mirë se më parë. Të rinjtë shqiptar janë më të lumtur se një vit më parë. Çfarë të bën ti të lumtur? Për shembull, kur dikush më fal shumë dashuri, më bën të lumtur. Kur dikush më dhuron një lule, varet edhe nga situata, le të themi. Familja gjithmonë është ajo që t'jep një stimul. Për sociologët, fakti që të rinjtë shqiptar janë më të lumtur se grupmoshat e tjera të shoqërisë është pozitive. Është një shenjë shpresë, është një shenjë që ndoshta mendojnë që ky vend mund të ndryshojë. Të rinjtë bëjnë të lumtur edhe gjëra më të vogla, por lumturia është ndjenjë subjektive dhe ndryshon tek çdo kush. Të lumtur mban familja ime. Ju ndjeni e lumtur? Varet se si e koncepton, por e lumtur se jetoj në Shqipëri, jo, e lumtur me veten time, me familjen time, po. Çdo gjë më bën të lumtur. Edhe një kohë e bukur, edhe mirëqenia e fëmijëve. Ndjenja e lumturisë në përgjithësi lidhet me natyrën e njeriut dhe nuk ka një përkufizim të përmbledhur të kësaj ndjenje. Një njeri pesimist, edhe po t'i ketë kushtet materiale, përgjithsisht nuk është i lumtur. Divorci dhe papunësia kanë një ndikim shumë të madh, sidomos në gjendjen e lumturisë dhe në ndjenjen e lumturisë tek femrat, tek gratë. Po gjithashtu ka dhe disa arsye të tjera që lidhen me një lloj raporti midis asaj që njerëzit kanë pritmëni nga njërë më të mëdha se ç'duhet, që është një element degradus, është një element deprimus që i bën njerëzit që të mos ndjehen të lumtur. Megjithatë, ka mënyra për të gjetur lumturinë. Duhet mësoj të kënaqet me atë që ka, duke synuar suksesin, paranë, karrierën e tjera, gjithçka që është progresive për njeriu, por nëse njeriu është i pakënaqur me veten e tij ose i pakënaqur me atë që ka, s'mund të bëhet kur i lumtur. Sociologët thonë se shqiptarët duhet të ndryshojnë natyrën pesimiste dhe agresive. Të përmirësojmë natyrën tonë për të bërë çik më optimist, çik më besues, të heqim dorë nga një lloj skepticizmi, nga ajo ideja regresive që ky vend zbëhet, që ky s'do bëhet kurr. Për të shtatin vit me radhë, finlandezët rezultojnë në krye të listës së vendeve si më të lumtur në botë. Në renditjen e OKB, këtë vit Shqipëria është përmirësuar me 5 vende sa i takon matjes së lumturisë, që gjithsesi mbetet një ndër çështjet më subjektive të jetës. Vendi i fundit me njerëzit më të palumtur në botë është Afganistani, një vend kur varfëria, luftra dhe sfidat për pushtetin kanë lënë gjurmë të forta në jetën e njerëzve. Përfundon këtu ky edicion informativ, por për çdo zhvillim të fundit ju ftoj të klikoni në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe të na ndiqni në radio ABC 105 FM. Pas pak në orën 20, vjen Real Story me Sokol Ballën, bashkë më rëta kofshim nesër në orën 19. Mirupafshim.